grupi gjykues vendosi konfirmimin në detyrë të subjektit të rivlerësimit, zotin Ocean Çela. Konfirmimi i tij në detyrë i hap rrugën garës për përzgjedhjen e krye prokurorit të vendit ku përballen Ocean Çela, Arta Marku, Fationa Memçe dhe avokati Lulzim Alushaj. Gjithsesi, institucioni më i rëndësishëm i jetimit do të vazhdojë të drejtohet nga prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku, pasi duhet pritur zbardhja e vendimit të KPK-s për Çelën, periudhë kjo që zgjat 45 ditë dhe më pas ka 15 ditë kohë komisioneri publik nëse do të bëjë ankimin ndaj këtij vendimi. Prokurori Çela u përball me vettingun për tre kriteret e verifikimit, si lishmëria e pasurisë, pastërtinë e figurës dhe aftësitë profesionale. Në përfundim të hetimeve, rezultoi se prokurori Çela ishte i pastër në të treja kriteret. Çela ka një karrierë të gjatë në prokurorinë e krimeve të rënda, ndërsa e ka drejtuar atë në vitet 2008-2012. Dosjet më të bujshme që ka hetuar janë çështja e mirit të Xhikës, pronarit të kartodromit, dosjen e trafikut nga grupi Kompasi dhe dosjen Xhibraka.